Jemi rikthyer në studio, mirëmëngjes dhe një herë gjithëve ju që sapo jeni zgjuar dhe dua t'ju kujtoj që sot është një Qershori, dita e fëmijëve, kështu për këtë arsye 7/5 sot do t'i kushtohet vetëm fëmijëve. Unë do t'ju prezantoj më një herë të ftuarin tim, një djalë të vogël 12 vjeçar, shumë të talentuar në pikturë, të cilin do ta kemi në një lidhje Skype nga Vlora, Orent Haxhiraj. Orent, mirëmëngjes, mirëserdhe në 7/5. Mëngjes. Shumë kënaqësi të kemi këtë mëngjes në studio virtualisht. Si po kalon? E ke mbaruar shkollën apo ende? Jo, ende nuk kam marrë shkollën. Sot duhet të dëgjoj një librat. Në fillim unë dua të uroj një qershorin një herë, gëzuar. Si do ta kalosh ti këtë ditë? Si vjen kjo fest për ty? Dua të them që i uroj fëmijëve gëzuar një qershorin. Okay, urojmë gjithë fëmijëve gëzuar një qershorin dhe sigurisht do doja që të më tregoje pak edhe për talentin tënd në pikturë. Unë kam parë disa piktura të tua vërtet shumë të bukura dhe si një profesionist i vërtet në fakt nuk duket sikur ato i ka bërë një fëmijë 12 vjeçar, por duket sikur i ka bërë një i rritur që ka shumë kohë që pikturon. Si e zbulove ti talentin tënd që kishe në pikturë? Në fakt, ka qenë një vogël, kam pas shumë qef të pikturoja. Fillova një herë të pikturoja në kopësht. Më vonë doja piktura më bukur, ku shikoja në televizor ose në telefon. Dhe vendosa të piktura më bukur. Orent, kush të mbështeti më shumë kur ti zbulove që të pëlqente shumë piktura? I the prindërve që të dëshiroje që ta provoje? Po, prindi mbështete shumë. Pastaj ke ndjekur ndonjë kurs apo jo? Çdo gjë e ke bër vet. Po, kam ndjekur një kurs edhe më ka ndihmuar shumë. Cilat janë pikturat e tua të preferuara, stili që të pëlqen ty më shumë të përdorësh kur pikturon? Në dritje. Po, në fakt e vërtet dhe disa nga pikturat më të bukura të tua që unë kam parë ishin me dritje. Sa kohë të merr ty nga dita piktura? 2-3, mund të marri dhe 4-2 javë. Pra për një pikturë të duhen në rreth 2 javë për ta përfunduar të gjithën. Po. Okej. Okay. Dhe çfarë të pëlqen më shumë të pikturosh? Portrete, arkitekte. A i bën dhurata miqve tu, familjarve, pikturat e tua? Po, po. Cila ka qenë një nga ato më të bukurat që ti ke bërë, që është më e preferuara jote? I kam bërë një dajos, edhe është një piktur me një varkë, që simbolizon në gjyshin tim. Vërtet shumë e bukur. Orent, ti çfarë do dëshiroje të bësh kur të rritesh? Do që ta vazhdosh pikturën në mëngjes? Po, dua ta vazhdoj. Dëshiron, po në shkollë praktikon? Po, dhe praktikoj shumë. E dëshiron që të vazhdosh edhe studimet për piktur, apo do bërë studimet për një degë tjetër dhe pikturën do të vazhdosh paralelisht? Jo, do vazhdoj vetë për pikturë. Sa piktura mund të kesh bërë dherë tani? I ke numëruar ndo njëherë sa piktura ka të tuat në shpinë tënde? Po. Sa janë? Mund të kemë bi 25. Vërtet shumë. Gjatë pushimeve të verës, të t'i kalosh? Do të pikturosh akoma më shumë? Do pikturoj dhe i them fëmijëve që të vazhdojnë talentin e tyre. Më zërzën asnjëherë. Po, kushtë të kanë ndihmuar më shumë? Prindrit, mësuesit, miqtë në klasë të kanë mbështetur? Po, shumë. Orent, një qershori për ty, çfarë simbolizon? Si do ta festosh ti? Për të ma një qershori më simbolizon për të drejtat e fëmijëve. Të kam bërë prindrit dhurata për një qershor vitet e shkuara dhe këtë vit çfarë i ke kërkuar ti? Do doje që të të bënin dhurata?
Jo, në fakt nuk është se do të kërkoj durata, do të kaloj vetëm me familjen time. Vërtet, shumë emocionuese në fakt që ti je kaq mirënjohës dhe falendërues për familjen tënde. Do doja që të riktheheshim përsëri tek pikturat. Përveç drithijeve, ke dëshirë të eksplorosh dhe të provosh në një stil tjetër të pikturuari? Po, kam pikturuar me bëra. Kam filluar dhe arkitektura. Mhm. Dhe tani po më sjell portretet. A ke miq të tjerë të tu të cilët pikturojnë njësoj si ty dhe ndonjëherë punoni bashkë? Po, kam. Janë moshatar me ty? Po, janë. Mhm. Edhe si e ndihmoni njëri tjetrin? Në fakt, secili vazhdon punën e tij. Po. Por, ndo dëgjoj. Dhe bëj pak a shumë si garë. Ke marrë pjesë në ndonjë konkurs pikture? Po, kam, po kemi marrë. Mm-hmm. Si ka shkuar, si e ndjerë? Shumë emocionuar. Cilat janë planet e tua për të ardhmen? Ka konkurse të tjera në vim që do të marrësh pjesë dhe po përgatitesh? Po, ka, shumë. Orent, unë të uroj vërtet shumë suksese, ishte kënaqësi të kishim këtë mëngjes në studio dhe shpresoj që të kesh gjithmonë shumë frymëzim dhe ide të bukura për të bërë piktura sa më të bukura. Edhe sigurisht pse jo së shpejti me ndonjë ekspozitë thënë. Po. Falenderoj shumë Orent, gëzuar një qershorin, mirupafshim.